Kosovo's made, thanks to many of you, significant strides forward in preventing and fighting corruption. Një ndër sfidat kryesore që ka karakterizuar këtë vit ka qenë mungesa e transparencës. Korniza legislative mbetet ende pa përmirësuar dhe as këtë vit edhe pse në agjendë legislative nuk kemi pasur një njoftim lidhur me ligjin e ri për prokurorimin publik. Si Korvaq kemi shtyer edhe drejt ndërmarrjet publike drejt një transparencë më të madhe dhe llogaridhënie më të madhe, duke bërë një numër të madh të tyre të publikojnë edhe vendimet e bordeve, praktikë kjo që jo domosdoshmërisht ka qenë prezente në të kaluarën. Një ndër sfidat kryesore që ka karakterizuar këtë vit ka qenë mungesa e transparencës apo mos lejimi i monitorimit nga disa institucione në komponenta të ndryshme, në veçanti vlen seket Ministria e Financave në rekrutim të disa pozitave, ment gjithashtu KPPM dhe gjithashtu Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor. Përkundër sfidave, në shumë raste puna dhe qasja e Korvaqës, siç përmenda, ka treguar efektivitet lartë, veçanërisht në adresimin e shkeljeve ligjore që mund ndodhin në fazat të hershme të proceseve, ashtu që proceset të mos minohen dhe të parandalohen qysh në fillim. Dhe gjithashtu kemi reduktuar ndjeshëm rreziqet e mundshme si të shkeljeve, po gjithashtu edhe të anulimeve të proceseve. Fighting corruption is not just the right thing to do for the country. It's also, as you all know, a key requirement on Kosovo's journey towards the EU. A journey that we are regularly told 92% of Kosovo's people want to complete. Kosovo's made, thanks to many of you, significant strides forward in preventing and fighting corruption. And Korwatch have played a major role in that. Civil society is shedding light on the misuse of public funds, aligning with EU recommendations for Kosovo to strengthen financial transparency and anti-corruption measures. And the EU's made it clear that to advance in the accession process, Kosovo must ensure independent investigations, prosecute high-level corruption cases, and fully implement the judicial reforms that are underway. Numri i lartë i ushtruesve të detyrës, siç besoj keni pa të gjithë, Korvaq ka reaguar në vazhdimsi lidhur me këtë fenomen të rrezikshëm. Dhe në shtator të vitit 2024 ka ringritur në diskursin publik këtë problem duke pasur parasysh edhe ndikimet ligjore pas ndikalimit të afatit një vjeçar e që vendimet e nivelit drejtues do të ishin të palegjshme. Megjithatë, tashmë kemi një numër më të vogël të ushtruesve të detyrës, kur flasim për sekretarët në ministri, tashmë janë vetëm 2 ushtrues detyre në Ministrinë të Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe në Ministrinë e Industrisë, Bërmarrësisë dhe Tregtisë. Të dhënat e monitorimit tregojnë se nga përgjatë kësaj periudhe kemi pasur planifikim të dobët, ambicioz nga të gjitha institucionet. Nga tjetër, korniza legislative mbetet ende pa përmirësuar dhe as këtë vit edhe pse në agjendë legislative nuk kemi pasur një njoftim lidhur me ligjin e ri për prokurorimin publik. Ministria për Komunitetet dhe Kthim ka 75% të zbatimit, pra performancë më të mirë, e ndjekur më pas ka Ministria e Mbrojtjes, Zyra e Kryeministrit dhe MOAPL. Ndërsa shkallën më të ulët të zbatimit e mbajnë Ministria e Kulturës me 12% dhe Ministria e Ekonomisë me 8%. Në anën tjetër, një gjë që kemi vërtetuar gjatë analizimit është që shumë ministri kanë vazhduar me aktivitete jashtë planit të prokurimit. Shohim këtu Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit me numrin më të madh të aktiviteteve